Zoti Beta, jeni edhe ju i të njëjtit mendim si zoti Xhaferi, Tala Xhaferi, që dega e Gostivarit kërkon, duhet në fakt të dhe meriton të ketë edhe një nën kryetar? Jo, dega e Gostivarit është dega e pambarun, ka organet e veta, ka kryetar dhe ka kryesi. Një gjë e tillë nuk ka ardhur deri te kryesia qendrore dhe deri te kryetari dhe nuk ka pasur asnjë vërejtje e dega e Gostivarit. Ti kundra të kishte vërejtje, do të drejtoheshin te kryetari i partisë, te lideri jon, zoti Ali Ahmeti, ose te kryesia qendrore. Po, në këshillin e përgjithshëm, marrin pjesë ministra, zëvendëministra, sekretarët shtetërorë, deputetët, kryetarët e komunave dhe kryetarët e degës. Atë punë mund ta bënte edhe kryetari i degës, por kryetari i degës nuk ka qenë prezent. Pse nuk ka qenë prezent? Ai duhet vetë të flasë dhe të arsyetonë pse nuk ka qenë prezent në mbledhjen e këshillit të përgjithshëm.